Ala, i nëse qaj pëndoh na? Nej, se m'fal, të s'ki kapel. Ani, për hun nuk refuzoj. Hes nuk refuzoj, nuk kolli. Mirë mëngjes, Enor. A mujte mu këtë pej gurbetet? Po, dhe s'mirë. Ai një mirë të shëgjeten shpe? Va, mirë, mirë, shumë mirë. Po, vjen shumë mirë. Atje e pak regull, këtu pak adënë. Shikua se që shëshen mirë? Fel. Po, vjen shumë mirë. Amazing, dhe kërë këtheva, i këshin morë mollë për ty? Jo, i shala. A onë në Kosovë? Qa me vot, qështë? Qështë shumë mirë për doku shpër një që? Shumë gjithashtu. Kamon, qështë si ndresat e tretat Milanës. Të jëmë përshtat me to. Mazi s'po fitojnë bile pak. Shumë për fashion nuk janë keq. Qa t'i kanë dhejës në tesha, asenën, se tira diçka tjetër problem. Mirë mëngjesi, mi që të dashur, mirë mëngjesi, mirë se po t'akohemi edhe në këtë edicion zbashku me Nur Pakashticën. Falimderit. Kishtë e thëra për me, të kalëm i bukur, se e zanë. Edhe sot, si gjdo her tjetër mi që të dashur, një ekipe e arzakonshme ka punuar që për këto përplot 2 orë, t'keni materiale, qka me po, qka me një, edhe mi sa ferë studio me pa tjetër, po për detoje e kena ekspertin e qështjes. Okej, ta që do të vim të analizojmë se qfar të gjera do të kemi sot në emision, përshka kësi do të kemi një laramani të gjerave. Në imaginatën e fëmijeve, si gjithmonë kuptohet, nuk ka se si të mungoj edhe kjo rubrik që kemi gjithë të hënë, të realizuar nga gazetarja Rona Marko me nxënësit e shkollës British School. Pyetjet e kësa jave që i ka përgjedhur, dhe i shpalosim bashkë me të në studio. Mandej, që kemi mi pas tjetër, e kemi garat ndërkomtare të në aritmetikën mentale, hej, në këtë garë që unë bajt në Dubai, nga ku Kosova u përfaqësua me 28 fëmijë dhe arrit të zë 18 vendet e para, 3 medalje të arta dhe 3 medalje të argjenta, në studio realizojmë intervjist me 2 kampion, Floris Misini dhe Noa Rosmani, po ashtu, edhe me trajnerën e Brain O'Brain, Vjosa Gashin. Ke zutinar, opa, kena më knoz me lojnë shpërblyse Memory Game, e... Normal. Edhe sot di shpërblime, Nora? Sot do të kemi shpërblime nga Eurocosmetics, apo rezia, ma konfirmoni? Një palet për sy dhe një lap si buzëve. Më kanë tha buzët. A krymë punë ka e për mu? Jo, bëla, s'krymë, nëse dënë më ngjyros, po, a për ndryshë. Jam më ngjyros, jo s'dulla. Po nejse, hajtë, okej. Dhe të tëtë mundri me u kyqe dhjo dashur shikues, për mes telefonave, me lujtë së bashku këtë lojnë e bukur, që kalitinja ka në animon, edhe do të kemi dy shpërlimi nga Eurocosmetics. Po dhe se kjo është lojnë, si me thonë, kalitinjës. Mandej, o, do të kemi edhe storin... Mandej, po pikresh, sot mandej, shumë mirë. Ja, ka tërë, kjo mandej. Së di, zi më ka të ishtë mandej. E vas kam su anglesht, dhe të javës, bravo, no. Apo, dhe, si që t'jop të e hamja, në mandej të thonë non-stop. Të dikur edhe sot e kemi Zeqir Hasanin, në cilë nga drëngon për mes kësaj rubrike në komunën e Ferizaj, nga ku, edhe do të shojmë ndryshimet që ka posuar gjatë viteve të fundit kjo vend, i cilë njët ndryshe si i dyti me i zhvilluar pas Prishtinës në Kosovë. Mara mëno, Ferizaj i zhvilluar me i dyti pas Prishtinës. Ala, Ferizaj New York, o bo, sa për informatë, zi që po thute, veç, prekom po për herë të parat, e i thoi nën kalem, a i farë, veturave. Po, nën kalem. Qka e ke? Ashku jo, mo zët, a konë Kosovë, nëjse në Prishtinë, po, paska. Ski, mëre. Ama ski. Sko nën kalem, kërë në kjerë. E vështru janë të bo diqka, që aty në shesh, di qa e këshin hala konë. Që kur zha, ti veç i ndrojnë ato fartë tullat. Që kjo rol, fikse barabartë, të kam bjezja e ndeshe, kur bojnë jashtë së më në me livri qafë. Tu të vetë kesh, pëse special një qasim mami jë nështa. E kom ato për një me për fundri për qafë. Për një me? Se qa ke bu? Për moja. E, për të tom beshu. Veç pak të gjia që të të ndryqë i që ashtu, fajnë diret. Veç të dashur, këto pra ishën disa nga materialit që do të nashëqrojnë sot për gjatë emisionit, për diri sa jemi këto, a kina meftu dhe dikant.